Flore, mirë mëngjes, je përshëndetje. Mirë mëngjes, Flore, dashur. Mirë mëngjes edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikueset. Atër, Flore, neve që u munduam që t'japim në përgjithësi ashtu informacionet rreth motit, po më detajisht, sigurisht që ti do na informosh. Sigurisht, Brikena, sot është prapar të jetë mot me diellë dhe pjesërisht i vranët. Vranësirat kryesisht do të paraqiten rreth relievit malor, temperaturat minimale do të lëvizin ndërmjet 12 e 15 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale 24 deri në 28 gradë Celsius. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, temperatura maksimale me 28 gradë Celsius do të shënojë në Prizren dhe në Gjakov. Në kryeqytet temperatura maksimale për ditën e sotme do të arrijë në 27 gradë Celsius. Temperaturë njëjtë do të jetë edhe në Pej, në Istok, Kamenicë dhe në Malishev, në Mitrovicë, Ferizaj dhe Gjilan, temperatura maksimale për ditën e sotme do të arrijë në 26 gradë Celsius, ndërsa 24 gradë Celsius do të jetë temperatura maksimale në Dragaş. Pra, e kemi një mot të mirë, një mot me diell, mëngjesi është i freskët, për gjithë ata të cilët edhe zgjohen herët ta shijojnë këtë freskinë e këtyre ditëve që i kishim për gjatë gjithë javës, se përmendet edhe agronit që gjatë vikendit pritet të rritin pak temperaturat, mirë po, ja vlen, sepse ndoshta vikendit edhe është ditë pushimi edhe shfrytëzohen tamam qoftë me familje brenda vendit apo dhe jashtë vendit, pse jo. Mirë Flor, e fundjava, pra qysh e kemi thënë dhe qysh ka qenë parashikimi edhe nga hëna, do tjetë me temperatura që shkojnë 30 grad, apo ja nesër edhe pas nesër, edhe jo vërshme më ndihë. Të tregoj njerëzve, edhe pse sigurisht mund të shohin edhe ata vetë. Pikërisht. Ata që po planifikojnë, një ditë kështu me kalu diku ku do qofë në natyrë, në nëjë pishinë, në nëjë liqeje, ose edhe në bregdet, ata që i kanë mundësit edhe kohën në duen. Mirë, Flor, që shemi me nxarje të ditë sot? Apo shkojmë ka pushimet edhe bje nxarjet, apo nuk është po vrejës gjë? Po, agrani kemi edhe disa nxarje. Po më duket po, më pak krahasuar edhe gjatë javës që kishim më shumë ngjarje që janë zhvilluar gjatë ditës. Sot i kemi disa ngjarje në orën 10, Komisioni për Arsim, Shkencë, Teknologji, Inovacion, Kulturën dhe Sport shqyrton raportin vjetor të punës të Këshillit Shtetëror të Cilësisë të Agjencisë së Kosovës për akreditim. Një ngjarje tjetër po ashtu në orën 10, Instituti i Kosovës për Drejtësi publikon raportin Gjykimi brenda afatit të arsyeshëm problemit kushtetuese të projektligjit aktual. Në orën 11, organizata ETEA publikon raportin analitik mbi promovimin e maturës shtetërore. Dhe në ngjarja fundit për sot në orën 12:30, Komisioni për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti shqyrton raportin vjetor të ndërmarrjes publike të operatorit të sistemit transmisionit dhe tregut. Këto janë edhe ngjarjet kryesore që do zhvillohen gjatë ditës së sotme. Flor, faleminderit shumë edhe për këtë paraqitje tonë në të parë. Ju informuam rreth motit, rreth ngjarjeve që veçojnë ditën e sotme dhe sigurisht që ne do të ritakohemi sërish. Në pjesën e dytë. Atjetër do të shihemi edhe një herë në pjesën e dytë.